Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar sot se misioni e Ulexit duhet të shtrihet në tërë territorin e Kosovës deri me 9 dhjetor. Në të kundërtën, tha ai, ky mision nuk do të ketë kuptim. Megjithatë, Thaçi u shpreh se shtrirja e misionit evropian për rend dhe ligj natyrisht se nuk është një punë e lehtë. Eulex do të fillon misionin e vet më 9 dhjetor. Ky mision do të ketë kuptim. Vetëm që ditën e parë do të fillon të instalohet edhe në veritë Mitrovicës. Nëse Ulex nuk fillon instalimin, po atë ditë, që ditën e parë, atëherë duhet të themë se këti misioni i humb kuptimi, institucionet Republikës e Kosovës do të kenë qëndrim shumë kritik dhe mënyra e të vëzhguar të situatës apo sjelljes oportune do të jetë papranueshme për institucionet Republikës e Kosovës dhe popullin e Kosovës. Kryeministri Thaçi me rastin e inicimit të strategjisë nacionale kundër krimit të organizuar ka thënë se një ndër objektivat kryesore të misionit të Ulexit do të jetë përballja me kontrabandën që zhvillohet aktualisht në veri të Kosovës. Natyrisht se Eulex nuk do ta ketë rrugën e shtruar me lule në veri. Por kjo gjendje është e krijuar për shkak të kushteve dhe rrethanave dhe tolerimit të struktura paralele, struktura e legitime dhe një gjendje dhe rrujtës e gjendje se status quo-s. Por kjo vazhdim i kësaj gjendje është i patolerueshëm. Besimi i qytetarëve ndaj institucioneve shtetërore.